Pas një blogu marketingu, rikëzujem sërish në studio me Mysaf Jirin, ku pranvejtës kam kujtem gashit, doktorë shkence në sistemi informacione. Mërë më nxej se kujtem ku do t'flasim fakte për digitalizimin në edukem, se dhe për vojnë e ti. Mërë më nxej se kujtem si kini kështu më nxej se ta fillojmë kështu një mbarë. Mërë më nxej se falemderit shumë, jo, përgëzaj për emisionet edhe punën që po bënë kanal 10, edhe aq ma tepër, kur po trajtoni tema që besoj se janë me interes jo vetëm për publikun e vendit tonë, por për gjithë botën, digitalizimi, transformimi digital, zhvillimi në edukim, aplikimi teknologjisë në çdo segment jetës, është bërë pjesë e pandashme e jetës tonë, edhe natyrisht që e çmoj edhe vlerësoj këtë temë që po e trajtoni edhe mundësinë që më keni dhënë me qenë një pranishëm. Shumë e rëndësishme më vlerësu prej një profesore si ti. Po e fillojmë kështu, prof, meqenëse po i afrohemi drejt zgjedhjeve të studentëve tashmë, disa prej universiteteve kanë edhe sistem të digitalizimit. Cili është impakti i digitalizimit të sistemeve shkollore? Sistemi i arsimit në Kosovë, sikur edhe gjitha vendet e Evropës e botës, natyrisht po shënon ndryshime, avancim, përmirësime, modernizim. Edhe ndoshta po shfaqen faktor të ri të ndryshimeve që vërtet po na orientojnë drejt ndryshimit edhe modifikimit metodave klasike të mësuarit dhe po gjejnë një zbatim ose një zëvendësim në mos gjerë sistemet e reja e posaçërisht digitalizimi i proceseve të arsimit. Jemi dëshmitarë gjithë se sidomos kjo historia jonë e re e fundit edhe përvojat që i kem të gjithë edhe si pedagog ne në institucione edhe prindërit në familje, edhe vetë nëzënësit që sot po vazhdojnë mësimet apo studentët, ne në vitin 2019-20 apo 2021 u ballafaqum me një pandemi e cila na imponoi në një farforme të bëjmë teste dhe ta vlerësojmë sa mund të funksionojmë me mësimin online ose me edukim nga distanca. Kjo ishte, mendoj, një nga përvojat të tregu imponu. Edhe këtë përvoj kemi na tregu paka shumë, ose tregona qështash, mëse veç e filluam. Po, ne, unë kisha, me qenë se përvoja ime është relativisht e gjatë në institucionet publike, edhe posaçërisht puna dhe angazhimi im mbi 10 vjeçar në Agjencinë e Shoqërisë të Informacionit, që kam qenë për gati 9 vite drejtori i agjencisë, kemi punu shumë në digitalizimin e proceseve dhe digitalizimin e shërbimeve në administratën publike, administratën e shtetit, edhe digitalizim të shërbimeve për qytetarët. Si rezultati asaj, sot kemi një platformë i Kosova, që është thuja se e njoftun nga gjithë qytetarët e Kosovës, mbi 800.000 përdorues aktualisht ka platforma e Kosova që kemi kriju, dhe aty janë kategori të ndryshme, nxënës, student, prind, nëna, të moshuar, që janë përdorues të asaj platforme dhe sigurisht që ka letu jetën e qytetarëve. Njëkohësisht, në kohën e pandemisë, unë isha i angazhuar si pedagog në Universitetin Luarasi në Tiranë, që vazhdoj akoma atje atje, dhe në momentin e shfaqjes së pandemisë, ne për 2 javë mësim që humbëm, ridizajnum gjithë procesin e mësimit, kaluam nga mësimi me prezencë fizike në mësim nga distanca. Dhe për mua ishte ajo kohë që unë bëra mbi 1 vit e gjysmë ose 2 mësim nga distanca, nga Prishtina, Ligjëroja në Tiranë në Universitetin Luarasi. Ngjajshëm kanë vepruar thuja se të gjitha universitetet e Kosovës. Po mendon që ka pas efekt kjo? Ja. Unë mendoj që ka pas efekt. Dhe unë e vazhdoj me mendu që sistemi elektronik, mësimin nga distanca, në rastet të caktuara mund të jetë edhe më efikas se sa mësimi me prezencë fizike. Pse e them këtë? Unë aktualisht kam pas një angazhim edhe në universitetet tjera, në Universitetin për Biznes e Teknologji, kam qenë staf i rregullt që kam punu një kohë aty për një vit akademik, dhe natyrisht që si shembull, vetë Universiteti për Biznes Teknologji, Universiteti Publik i Prishtinës, Universiteti ABE, janë një numër universitetesh në Kosovë që po vazhdojnë të ndjekin trendet e zhvillimit, mirë po aktualisht ku unë mbaj një angazhim, mbaj një detyrë drejtuese në British College of Sciences, që është themelu nga PBC Academy, ka degën e zhvillimit të softverit dhe natyrisht që aty ofrohet mësimi me prezencë të zhvilluesve të softverik, dhe janë një numër i studentëve që kanë kriju platforma të shumta që vërtet pikrisht studentët që kanë marrë dije dhe kapacitete aty sot kanë ndërtu platforma të mësimit online. Dhe ne synojmë që të orientojmë disa degë drejt
digitalizimit dhe ofrimit të shërbimeve të mësimit nga distanca. Është shumë e rëndësishme kjo. Pse është e rëndësishme? Të gjitha kategoritë, pavarësisht çfarë niveli të studimit mund të ketë studenti, mund të bëhet pjesë e studimeve. Studimet online natyrisht që mundsojnë mësim për student ose nxënës që dalin nga shkolla e mesme, posa dalin mund të fillojnë mësimin. O do me të regu që nuk ka arsye teme për me studiu? Ja, nuk, shiqo, në çështja e studimeve, çështja e mësimit, qoftë online, qoftë fizik, unë nuk, në asë një mënyrë nuk bëj krahasim që ta eliminojmë, plotësisht ta themi që nuk konsiderohet e pa nevojshme mësimi klasik. Po, justifikimi për pse ne sot punojmë, ju sot jeni gazetare, kolegë tuaj punojnë këtu, edhe sigurisht që krahas nevojave që kanë për punë, për marrëdhënie pune, për ekzistencë ekonomike, për një mirëqenie, ndoshta shpesh herë, duke qenë të angazhuar në studimet klasike, ju ka kufizu mundësia për ndjek studimet. Dhe mundësia e mësimeve online, juve nuk ju pengon që edhe të punoni, edhe të realizoni mësim. E vërtet po. Sot sistemi i edukimit, edhe sidomos mësimi online, metodat e reja mundsojnë që studentit të mësojë i pavarur. Nuk nënkuptohet që mësimi online duhet bëhet nga distanca dhe të ketë një orar të caktuar. Sistemet e mësimit online bëhen edhe pa qenë në kohë të njëjtë profesori me studentin. Platformat e tilla, platformat që po ndërtohen dhe që ne e kemi, unë kam goxha në prioritet shtytjen e kësaj fushe, mundsojnë që studentit të mësojë plotësisht i pavarur, mas orarit të punës, para se të shkoj në punë, në pauzën e drekës, kurdo që ka hapësirë dhe ko, mund të mësoj në platformat e dedikuara për këtë çështje. Prandaj, të gjitha kategorit, edhe të punësuarit, edhe prindrit, edhe të posaçërisht të punësuarit, udhëheqës të kompanive, bizneseve, mund të ngriten profesionalisht duke përdorë platformat online. Sot kemi mundësi që të lidhemi me sisteme, me platforma, me shkolla, që nuk jemi fizikisht asnjëherë të lidhur dhe nuk komunikojmë fare me ta. Është shumë e favorshme, kemi shumë shkolla të tilla që kanë tregu rezultate të jashtëzakonshme se sa të rëndësishme janë këto mësime dhe sa ofrojnë cilësi dhe cilësi. Normalisht që sistemet e avancuara sot mundsojnë që të monitorojnë në mosën thuja se mbi 98% të cilësisë së mësimit dhe cilësit të punës së studentit nga distancë. Prof, e kam këtë pyetje, në fakt, tregove shumë të mira, mirë po vetëm ta bëni pyetjet ashtu pak më të e pas parasyshët që dhe jemi në emisionin e mëngjesit. Cilat janë të mirat kështu të mësimit klasik edhe atij të digital? Po thash, unë për atë arsye edhe përmenda përparësitë që ka mësimi digital, edhe natyrisht i përmenda disa kategori më specifike, ndoshta që kanë nevojë dhe kanë të domosdoshme mësimin online, apo duhet të heqin dorë për studimeve. Dhe unë asnjëherë nuk rekomandoj që duhet të heqet dorë për ngritjes akademike, profesionale. Pavarësisht a do të synojmë që të jemi në institucion akademike, apo ngritjen profesionale për punën që bëjmë. Mirë po, mësimi klasik natyrisht i ka anë të veta. Janë edhe ndoshta edhe disa drejtime pak më specifike që efikasiteti dhe efektiviteti në disa shkenca, që janë shkenca shoqërore në fushën e mjekësisë, edhe pse shumë drejtime mund, edhe shumë pjesë të programit mund të bëhen prapë online, mësimi fizik ndoshta i ka anë të vetat relacionin, lidhjen sociale, jetën studentore të rive, me që ndoshta është goxha një prej objektivave për gjeneratat e reja. Socializimi, komunikimi në kohë reale, ndoshta ajo eksperienca që merret për studentin e ri që shfaqet para audiencës, para kolegëve, para pedagogut, e ka ato atributet e veta që ndoshta ndihmon pak edhe në ndryshimin e personalitetit dhe shkatësisë individuale të paraqitjes së individit ose studentit që ngritet në nivelin akademik. Mirë po, pjesa dërmuese sot e të interesuarve janë kryesisht me angazhime, me punë paralelë, që të punojnë edhe nga distanca. E pse kolegjet private janë më të avancuara në fakt në këtë drejtim të mësimdhënjes? Po ndoshta, që nëse flasim duke fillu edhe nga eksperienca ime, kur e sheh që universitetet publike ndoshta kanë vështërsitë e veta në
vendimarrje për ndryshim të koncepteve, investimeve, fondeve që duhet të dedikojnë, duhet kalojnë disa procedura. Unë edhe nga përvoja dhe eksperienca që kam në institucione, e kuptoj se procedurat e investimeve për një projekt të caktuar duhet të nisem më tepër se një vit, gati 2 vite më përpara të planifikohet një investim për vitin tjetër. Dhe në institucionet publike ndoshta kanë vështirësi të dedikojnë fonde dhe investime nëse shfaqet përshin që teknologjia çdo vit ndryshon, edhe ndoshta për të ndjekur trendet e zhvillimeve teknologjike është më vështirë në institucionet publike sesa në ato private. Në institucionet private sigurisht që ka një fleksibilitet, një shkatësi dhe një përkushtim që sektori privat i ndjek përvojat dhe eksperiencat më të mira. Dhe ne në Kosovë sigurisht që kur flasim për digitalizim, për shërbime, për mësim online, ndjekim edhe praktikat edhe përvojat e vendeve të zhvilluara, shohim në universitetet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kemi një numër të madh të universiteteve që ofrojnë studime 100% nga distanca, pa prezencë fizike. Po jo vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kemi Mbretërinë e Bashkuar apo Anglinë që ka numër të madh të studimeve, të fakulteteve që ofrojnë studime prej distance, edhe njëkohësisht vendet e Bashkimit Evropian thuaja se kanë vënë në prioritet një numër i madh i universiteteve që të ofrojnë studime vetëm nga distancë. Po i përmend këto vende të jashtme, por po duhet të pyetë që shpesh këto që studentët zakonisht ikën edhe nuk kthehen në Kosovë, zakonisht shkojnë studime atje. Po për këtë arsye ndoshta studimet online janë adresa ose metoda që nuk ka nevojë të shkojmë fizikisht atje. Kemi shumë po të bëjmë një krahasim ose një. Mirë, po zakonisht shkojnë edhe për me ndru mos me tu në Kosovë, me qëndru atje. Kjo është një sfidë që po ballafaqohemi me të gjithë. Ikja nga Kosova, sfidat e venit edhe kjo kureshtja për me po zhvillimet në Bashkimin Evropian ose në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ose në Angli, është trend jo vetëm i shqiptarëve të Kosovës, po është trend i gjithë vendeve të Ballkanit Perëndimor. Të njëjta sfida i ka kaluar edhe Kroacia, që sot është vetë pjesë e Bashkimit Evropian. Mirë, po unë asnjëherë nuk e shoh si zgjidhjen e duhur lëvizjen e trive e trejave nga Kosova drejt Evropës. Gjersa sot kemi zhvillues të sistemit sovereik, korporata ku është vet kolegji ku ne operojmë, ka një numër të madh të zhvilluesve të sistemeve sovereike që punojnë për projekte kudo në botë dhe sot nga Prishtina krijojnë jetë pavore, mirëqenje më të mirë se ndoshta me kalu edhe dikon në Shtetet e Bashkimit Evropian, siç është Gjermania. Ona tjetër, që s'kisha me lanë për e përmen benefitet dhe përparsin që kanë studimet online, që sot statistikat botërore edhe analizat dhe vlerësimet që po bëjnë, lufta për mbrojtjet ambientit është jashtëzakonisht prioritet global, botënor. Studimet online, si mas një statistike të dhënë, konsiderohen që mbi 85% e ulin e emetimin e karbonit studimet online. Pse mund të thejme? Duke fillu nga dita kur ne hapim ditën, nuk dalim me dhez makinen, me dalë në trafik, pedagogu nuk shfaqet në trafik, ne nuk kryojmë të lëvi në trafik, dhe nisim ditën nga banesa, nga zyra, dhe kjo i bjen që ne në mos të madhe ulim shpenzimet e panevojshme. Sot këtu ky pallat, ky objekt ku jemi sot në këtë studio, krijojmë shpenzime energjie në mas të madhe, 90% konsiderohet që kursejmë energjinë, duke pas të panevojshme konsumin e energjisë elektrike në ambiente ku jetojmë, në ngrohjen, në ku krijojmë po mendoj mësimin ose angazhimet. Po, ndërprej këto, ti po i ul shpenzime, këtë në rregull, po edhe rezultatet e PISA-s janë kogja poshtë. Është e vërtet. Dhe tregona kjo... pak të ku po qalojmë si arsim, se pak po e këthej kështu mua abetin pak ma po, relaksu se më njëz pra të syrë. Kjetë drejt, kjo në ka shqetsu të gjithve, në shqetsan, vazhdojnë me në shqetsu, në mendoj që rezultatet e testit PISA dhe duhej tjenë rezultate matë mira, edhe ndoshta Kosova nuk është në një nivel aq të ullët sa edhe ka rezultu në testin PISA. Unë mendoj që institucionet e arsimit, institucionet përkatëse të nivelit shtetëror që merren me përmirësimin e cilësisë të mësimit, duhet të punojnë pak më tepër me mënyrën, me njoftimin e nxënësve, arsimtarëve, pedagogëve në shkolla, se çka është testi PISA, si duhet të nënshtrohemi testit PISA. Nuk mund të themi se tritë e treja tona janë në nivelin e ulët të edukimit, gjersa shohim për çdo ditë që tritë e trejat janë historie suksesi kudo në botë. Po këta student, po këta tri e treja që kanë marru shkollat në këto shkollat publike,
ose kanë vazhdu studimet, qoftë në universitetin publik, qoftë në universitetet private, sot janë storje suksesi. Dhe këtu diçka nuk është të jetë si duhet, mendoj. Dhe unë vazhdoj me mendu që institucionet publike që janë përgjegjës për orientimin e arsimit, se ka duhet shkojmë dhe se duhet shkojmë, duhet punojnë pak më tepër që të bëjnë përgatitjet e duhura dhe studentët ose trit e trejat tona... Qka kështu me ndiku në rritjen e standardit? Fillimisht, duhet të ketë një monitorim më të mirë në proceset mësimore. Kur flasim për testin PISA, duhet kemi një udhëzime të qarta studentët trit, po mendoj, nxënësit, ndoshta janë ballafaqur për herë të parë me atë lloj testi, dhe ndoshta nga papërgjegjësia e tina ose mos njohuria ka dhonë përgjigje jo të kujdesshme, pa vëmendje, dhe normalisht që ato na kanë gjeneruar rezultate të pasuksesshme. Normalisht që aty është thonë që s'ka më u shfaq identiteti askujt, nuk ka rëndësi kjo se si ju para përgjigjni, nuk duket personaliteti se kush ka bërë përgjigjen, edhe normalisht që edhe nxënësit kanë qenë të pakujdesshëm në përgjigjet. Ka rezultate që janë pyetje përgjigje bazike, pyetje përgjigje të zakonshme që studenti, nxënësi, jo që si din ato, pa ato janë pjesë e jetës të vet, personalitetit të vet, din shkrim lexim, ndoshta është pyetje, edhe është ka përgjigje gabimisht. Kështu që unë mendoj që institucionet e arsimit duhet të merren me këtë çështje dhe të sensibilizojnë nxënësit, të cilët kanë për t'ju nënshtruar atë mësimi. Prof, tregon pak përvoja tuaja që ishte në fushën e edukimit. Eksperjenca ime dhe përvoja ime e deri tashme, si që thash, edhe angazhimi në Universitetin Luarasi në Tiranë, edhe angazhimi në British College of Science, po përnoj me disa student të zhvillimit softverit, me drejtimin e zhvillimit softverit, po edhe përgatitje dhe ambicjet tona të përbashkëta për të digitalizu procese, për të kriju mundësi që mësimit online tjetë objektiva, po tjetë kërkes e vazhdushme e trive e trejave, normalisht që mu më ka bërë që të harmonizoj pak përvoja në eksperiencën time, edhe nga fusha e edukimit, edhe nga fusha e digitalizimit të platformave dhe sistemeve në nivel shtetror, dhe të konkretizojmë ndoshta një metod të re që të orientohemi pak edhe ne të bëhemi pjesë e familjes evropiane edhe të ofrojmë edhe mundësi të mësimit nga distanca. Deri tani, ose në të kaluarën, kur ishte ndoshta sfiduese mësimi online për shkak të imponimit nga COVID-19, kishte një numër i madh ndoshta edhe studentëve, po edhe i prindve që kishin dilemat se a është më e mira e duhura kjo mënyra e mësimit online, a do të jetë kualiteti i mësimit si duhet. Mirë po, unë kam pa edhe sot gjatë ligjëratave, kur ka pas kohë edhe organizojmë mësime prej distance, nëse një grup i studentëve të masterit, posaçërisht, është prej 30 sësh, me prezencën fizike në auditor, në sala, marrin pjesë 7, 8, 10, 12, 15. Ndërkaq, kur bëjmë mësimin online, prezenca është mbi 80%. Marrin pjesë 25, 30 student nga grupi që janë 30 vetë. Dhe kjo të regon se ata kanë angazhime dhe justifikimi i gjithë studentve është që, sidomos për nivellet e studimeve të larta që konsiderohen master e doktoratur, shumica e aktiviteteve që bëhen mund të jenë ma praktike me mësimin online, duke pos parasysh se shumica janë në punë dhe në angazhime profesionale. Dhe eksperienca dhe përvoja ime normalisht që më ka dhonë me besu shumë ma tepër se mësimi online është një nga objektivat dhe perspektivat e së ardhmes. Konsiderohet se në vitet e ardhshme dhe në periudhen kur synohet që të hece drejt ndryshimeve, që vendet e Evropës veç kanë arritë të bëjnë një ndryshim radikal në ngritjen e numrit të studentëve që po mësojnë online, kemi pa një ndryshim të jashtëzakonshëm. Për shembull, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nëse flasim në periudhen kur ka fillu mësimi online edhe periudhen kur sot që konsiderohet objektiv në mos të madhe e të interesuarve për mësim online, kemi të azom në vitin 2016, si mas një statistike, konsiderohet kanë qenë rreth 25-6 milion student që kanë mësu online. Ndërkaq, në vitin 2021 kje 189 milion student që mësojnë online, që është realisht është një punë e madhe dhe është një ndryshim radikal dhe konsiderohet që pjesa dërmuese e botës
të civilizuar botës zhvillume po orientohen drejt digitalizimit. Sot kemi kriju sisteme, mekanizma dhe platforma që rritin edhe sigurinë, edhe besueshmërinë, edhe efektivitetin në mësimin online. Kështu që ne konsiderojmë që ky ndryshim veç në vitin 2020 ka pas 32% rritje të interesuarve për mësimin online në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo është një element shumë i rëndësishëm edhe normalisht që ne duhet të punojmë drejt ndërgjegjësimit edhe të publikut, edhe qytetarëve, edhe studentëve, se sa është e rëndësishme edhe të krijojmë besueshmëri në mësimin online. Natyrisht që duhet sot mekanizmat digitalizimi dhe investimet në teknologji janë të jashtëzakonshme në fushën e sistemeve dhe platformave të mësimit online. Prof, kështu jemi drejt fundit të bisedës, po kam një pyetje, mesazh për prindërit edhe nxënësit që kanë fazën e marrjes së vendimit për të shkolluar dhe zgjidhjen e profesionit. Me mesazh kështu. Çka them? Unë ndoshta mund të jem pak subjektiv. Vetë specializimi im, përvoja ime, angazhimet e mia të viteve të fundit, edhe fusha që kam bërë doktoratën në sisteme informacioni, normalisht që krijon ndoshta edhe atë subjektivitetin që unë ta rekomandoj gogja shumë, prindve, familjarve, të afrëve, trive, trejave, ju rekomandoj që të orientohen nga teknologjia informative. Fusha e teknologjisë informative, sistemet e informacionit, zhvillimet e softverit, siguria kibernetike, rrjetat kompjuterike, sot janë bërë në një farforme profesioni më i kërkuar në botë. Dhe sot, trite trejat, që orientohen në këtë drejtim të ngritjes në karrierë, nuk kanë nevojë, thamë më herët, lëvizje në drejtë Evropës. Nuk kanë nevojë që të lëvizin Evropë. Mund të lëvizin Evropë, sot kemë liberalizimin, dhe mund të lëvizin për çështje dëshire, turizmi, por jo për punë. Sa ata mund të bëjnë punën nga Prishtina, nga Kosova, nga cili do qytet i Kosovës, dhe të marrin paga thuja se ndoshta edhe më të favorshme se ata që qëndrojnë në Evropë. Gjersa shpenzimet në Evropë janë shumë më të larta, prandaj unë insistoj që tritë e trejat prind të fokusohen drejt të ngritjes në karrierë, në degë dhe fusha që konsiderohen perspektive së ardhme, normalisht shkencat e natyrës, pa i shmangat ose janë pjese nevojës që ka shoqëria, mirë po fusha e teknologjisë, digitalizimi, sistemet e softverike dhe fusha në përgjithësi në teknologji informative janë perspektive së ardhmes dhe unë mendoj se tritë e trejat sot kanë kriju mirëqenje për familjet e tyne duke u fokusuar në ngritje profesionale në këtë drejtim. Prof, falënderoj për këto që ndajte bashkë me ne në këtë mëngjes këtu në Kanal Tjetër. Ju falenderoj shumë, edhe ishte kënaqësi vërtet. Aq më tepër është ndjenjë e jashtëzakonshme e vullnetit pozitiv që unë kam sa herë flasim për digitalizimin e teknologjinë informative në përgjithësi. Natyrisht që sot jemi bërë pjesë e varësisë nga pajisjet dhe teknologjia, edhe printanë të më shumë janë bërë gogja përdorus të teknologjisë, flasin... Më shumë ata se ne. Sigurisht. Kështu që pashmangë shumë për e shohim që kjo është perspektiva së ardhmes, edhe Kosova ka 3-3 dhe potencial të jashtëzakonshëm që mund t'jenë bardhë të projekteve globale në nivel ndërkombëtar të zhvillimit të sistemeve dhe platforma. Ju falenderoj shumë. Shumë ju faleminderit. Pra ishim me Kujtim Gashin, profesor, dhe po shkojmë në blok marketingu, edhe po kthehemi në studio pas pak me